Ju kaloni pushimet. Mirë, mirë, super, faleminderit. Kjo është hera parë në resort? Është hera parë. Po këtu në Velipoj është hera parë që vim. Si duket ambienti? Mirë, është mirë, super. Jemi të kënaqur. Jemi të kënaqur. Cila është pjesa që po ju pëlqen më shumë? Të drejtën lagji më tepër, po shkaku i fëmijëve po qëndroj më tepër në pishinë për shkak të lojrave që janë. Kënaqen fëmijët këtu? Po sigurisht të kënaqen. Po sigurisht. Shumë fëmijët apo të rriturit? Fëmijët më tepër, ne të rriturit duke i shikuar fëmijët. Si janë zakonisht pushimet në Shqipëri? Janë gjithmonë ato që ju preferoni? Zakonisht ne vim rregullisht gati që 6 vite vim këtu. Viteve tjera kemi qenë Shenzhen, është hera parë që vim Belipoj. Kemi provuar resortin all inclusive, kemi disa përshtype negative, po s'do t'i thejmë. Do t'imi vëtëm pozitive. Po, sigurisht. Ju uroj qëndrim të këndshëm dhe të argëtohen një sa më shumë. Ju faleminderit shumë, edhe ju vëgjë. Zakonisht pushimet në verë janë gjithmonë në break date? Po, zakonisht në break date. Pëlqeni malin apo detin më shumë, është kjo pyetja që bëhet zakonisht? Po, malin edhe detin, po. Fëmija më shumë detin e... Më shumë detin. Më detin më shumë. Po kënaqen e këtu në resa? Po, mirë, mirë, fëmija shoqërim. Pra vitin tjetër në Velipoj? Kismet, po. Faleminderit, pushimet këndshme. Faleminderit shumë. Ma mirë se që para të më parashiku. Se si kishit parashikuar? Si Shqipëri, po ma mirë se... Ma mirë. Mami, shumë bukur. Cila është pjesa që po pëlqeni më shumë? Po vetëm këtu në Velipoj kemi ardhur, po shumë mirë. Si ju duket këtu te resorti? Shumë mirë. Shohim që jeni në relax total, domethënë. Switch off, kret. Jeni nga ato që largoni edhe telefonin në ditët e pushimeve? Po. Dhe vetëm pushoni? Fikt e kam pas. Vetëm e nxorëm tani, po e kam pas fikt, kret. Keni shëtitur në për resort, cili është ambienti që ju ka pëlqyer më shumë? Bari atje në pishinë. Atje bari në pishinë. Ishte. Nërsa këtu jeni për shkak të fëmijëve besoj apo jo? Po, di kalon. Po kënaqen fëmijët? Shumë. Nuk dalin prej ujitit. Në çfarë vend jetoni ju jashtë? Angli. Në Angli. Po. Atje ju mungojnë besoj dielli. Shumë na mungon. Nevojshme shumë. Do vini pra vitin tjetër? Patjetër. Ju mirëpresim pushimet këndshme. Faleminderit shumë. Patjetër, për vit. Hera parë që vini në resort? Hera parë, po. Si ju duket këtu? Krejt mirë. Jeni kënaqur? Shumë. Nga vini ju? Shkodra. Nga Shkodra. Okej, jetoni jashtë? Po. Si janë pushimet përgjithsisht gjatë stinës së verës? Krejt mirë, po. Që më thon? Sa më hek mallin? Sa më hek mallin. Në çfarë vendi jetoni? Në Bruxelles. Në Bruxelles. Shumë që ka shumë turist nga Belgjika dhe Anglia këtë vit. Ju ka munguar, le të themi për shkak të pandemisë, të vini këtu? Është, unë kam marrë për me poj fje familjen, edhe për punë të pandemis, pak më mirë se sa në rrëpë, po. Besoj një të gjë edhe për ju, apo jo? Si po e kaloni këtu në resort? Shumë mirë. Shumë mirë. Në është pjesë që ju pëlqenë më shumë? Aktimi për fëmijët është shumë e thjeshtë, shumë me lezeqme se sa deti në këtë është. Shka me thjeshtë, me këllë. Po ju, cila është pjesë që ju pëlqenë më shumë? Për fëmijë isa është njëjta gjë. Ambient në aqua park. Po, bravo, bravo. Isaj. Pushimet këndshme atje dhe faleminderit. Faleminderit. Pushimet. Faleminderit nga ju. Si po e kaloni këtu? Mirë. Po kënaqeni te këto lojra? Po. Sa vjeç je ti? 5. Po ti? 4. 4. Dhe çfarë ju pëlqen më shumë këtu te këto lojra? Atje. Atje. Po. Ti luajtur shumë ti atje? Po. Po ty cilat pëlqen më shumë? Atje. Atje dhe ty. Do vini pra vitin tjetër? Po. Po. Ju jeni shëgjuruar nga mami, besoj, apo jo? Unë jam datë. Datë, si po e kaloni edhe ju këtu? Shumë mirë, u knaqëm shumë. Është shumë bukur. Ke pishinat edhe ke deti. Fëmijët knaqen, besoj? Shumë fare. Shojmë që shumë për fëmijët e preferojnë këtë pjesë. Shumë i bukur dhe ka shumë vend për fëmijë, argëtim, pishina shumë. Ujti është i pastër, shumë bukur.
Si po i kaloni përfshimet? Mirë. Shumë bukur. Grup shoqëror, familjar. Familjar, shumë familjar. Po. Primot. S'ka më bukur se mi i kalu përfshimet me motrat. Nga kupi. Nga. Po jetojmë jashtë, nga Belgjika. Nga Belgjika. Shumë që ka shumë turist nga Belgjika dhe po ashtu ato që jetojnë në Belgjikë dhe që janë nga Shkodra përgjithsi. Po po. I bënin gjithmonë pushimet bashkë apo është hera parë? Që e motra tjetër. Që e këtë shumë edhe simpatike të treja motra. Falimderit. Është hera parë që i bëni pushimet bashkë apo zakonisht? Bim për shdo vit, për shdo vit bim këto për pushime. Dhe këshu, ka lablej, ka lezet, do thoja. Normal, pushime. Indani dëtyrat, indani dëtyrat, kush do kujdeset për këtë, kush do bëja? Jemi veshë, nuk rrim në një hotel. Ha, më mirë. Mi. To janë kushurit, burri motras, kushurit, kushurit, blajt. Am lidhemi gjithë njerës të ju qenë këni shumë. Këtu jena për të dhe në botës, do Belgjika, Italia, Romania. Po, jena fis shumë i malë, jena shpërdo në botë. Njërë, besë i kam gjitha për jamë. Në pasën të primot, jamë i kërkut për i policit. Ka problem. Zakonisht, i kuptoj me dhe shaka. Aja është blaj. Pra, gjithmonë blidheni bashkë shumë. Munohemi. Gjithë e i që bënë më shumë omorë. Munohemi. Gjithë ka pak. Nuk është tu. A, nuk është tu. Qëndroni, jeni nga ato që qëndroni gjatë në ujë? Po. Gjatë? Na mungon, Belgjika shumë veni ftof, na mungon shumë kjo, dili, ujit, dze. Sa të qëndroni këtu? Unë qëndroj 2-3 javë, këta ma shumë. Në varsi të kohës që ka zë cilë? Paret, sa të kemi, sa të kemi mundësi nga pushimet se duhet të lanej. Shina këtu ju pëlqen? Shumë mirë, shumë ambient i bukur, shumë. Uroj pushime sa më të këndshme. Fëmijët shumë më mirë, shumë. Shumë kalofshi mirë. Bëjmë një përshëndetje gjithë bashku, kështu si jemi. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje miqtë të programit të fundjavës në Resort, ashtu si çdo fundjavë ne ndalemi pikërisht në këtë stacion për të përcjellë çdo gjë të bukur në fakt që lidhet me stilin e verës, me sezonin turistik, me Velipoja Grande Europa Resort, me ato detaje që na ndajnë pushuesit dhe sigurisht edhe me personazhe të famshëm që herë pas here ne i sillim në ekranin e TV1 Channel pikërisht në programin e fundjavës. Turistët sigurisht që duan ambientet të kënaqen, të relaksohen dhe çdo gjë tjetër. Mirë po, një moment shumë i rëndësishëm është edhe kuzhina. Besoj që shumë prej nesh tërhiqen nga një lloj kuzhine apo një tjetër. Dhe sigurisht shumë prej nesh shkojmë në vende të ndryshme edhe për të provuar ushqime të ndryshme, sepse kulinaria është një art më vete. Dhe kush nga ne nuk pëlqen kuzhinën italiane? Besoj asnjë person nuk është që nuk pëlqen kuzhinën italiane. Ajo është kaq e pasur, kaq moderne, kaq e vjetër dhe antike, do thoja, me historikun e saj dhe sigurisht kuzhinierët italian meritojnë kështu një përshëndetje shumë të madhe. Po italianët gjithë dinë të gatuajnë, ama shefat më të mirë të kuzhinës janë meshkuj, siç dihet, dhe kuzhinierët italian mbajnë le themi atë kurorën e artë sa i takon pjesës së kuzhinës. Dhe pikërisht unë kam fatin e mirë që në këtë transmetim do të sjell një bisedë të shkurtër me një nga shefat më të mirë të kuzhinës italiane, i cili është vendosur në resort për të sjell për gjithë pushuesit gatimet e tija të mrekullueshme. Sigurisht ne do të zbulojmë edhe disa detaje. Ai është Signor Franco, të cilit unë uroj mirë se ardhjen dhe mësojmë së bashku diçka më tepër rreth kuzhinës italiane. Ciao Franco. Shëndeti, ciao. Përshëndetje dhe kënaqësi që ju kam në resort dhe që do zhvillojmë së bashku këtë intervistë të shkurtër. Okej. Për ju nuk është hera parë në Shqipëri apo jo? Si, në Albania sono venuto, si, per da tanti anni che giro in Albania.
La prima volta sono arrivato nel 2013, ho lavorato un po' in giro, un po' a Tirana, a Scutari, un po' al sud. Diciamo che l'Albania la conosco molto bene e l'Albania conosce molto bene a me. Besoj nuk ka shumë nevojë për ta përsëritur sepse gjithë ne e dimë pak italishtën, por në pak fjalë është nuk është hera e parë që vjen në Shqipëri. Franco është prej 2012-s këtu, që punon në mënyrë sezonale, pastaj rikthehet sërish në Itali. Është hera e parë në resort apo jo? Në resort sì, në resort sono venuto per completare questa stagione, visto che avevano un po' di bisogno. In questo momento c'è, in tutto il mondo c'è bisogno di chef, camerieri e tutto quello che riguarda l'ambiente della gastronomia. Sì. Quindi io conoscevo Erghi, siamo amici, quindi mi ha chiesto il favore se potevo venire a dargli una mano. E molto volentieri sono venuto perché diciamo che sono legato con l'Albania. Anche sentimentalmente sì. Anche perché ho sposato una donna albanese, queste cose qua. Se Franco quando sto a giocare me shumë në Frenzi në Shqipërit, duke qenë se është lidhur shumë me Shqipërinë dhe sentimentalisht duke qenë se ka dhe bashkëshortë të shqiptare. Signor Franco. Franco, Schinocca. Schinocca. Noi tutti ne pëlqejmë shumë kuzhinën italiane, duam shumë kuzhinën italiane. Sa mendon që njohim ne kuzhinën italiane? La cucina italiana è conosciuta di più per la pasta qui, ma la cucina italiana non è solo pasta, la cucina italiana è anche quella che riguarda prima della pasta, cioè gli antipasti, gli starter, gli entrée. Poi la pasta è un primo piatto, quello che qua si chiama piatti e pare. Okay? La pasta può essere una semplice spaghetto, una semplice linguina, come può essere un raviolo, può essere gnocchi, può essere un risotto, può essere una crepe. La pasta è una cosa, è un nome dove ci sono 100 tipi di pasta. Quindi la pasta può essere fatta in tutti i modi, con la carne, col pesce, con le verdure. In bianco, col burro, con olio. Cila është e preferuara nga sa ke parë, le themi edhe gjatë këtij sezoni turistik që ti i vendosur në resort? Çfarë pasta të pëlqen më shumë? La pasta che piace di più qua è col pesce. Quindi possiamo andare dai classici spaghetti a frutti di mare, come la linguina col granchio, la pasta con astice, aragosta, può essere una pasta che io ho chiamato una pasta alla genovese che viene fatta con il pesto e con, in Italia si chiamano cozze, in Albania si chiamano midie, pesto ed è midie. E quella è una pasta che piace molto qua, però c'è una base che viene fatta un pesto prima, fatto con del basilico fresco, quindi la pasta è un piatto semplice, delicato, ma anche buono, saporito. Sicuramente. Chef Franco na thot që pëlqen shumë pasta, dihet kjo, dhe përgjithsisht janë ato me fruta deti që pëlqen shumë, si spaghetti me fruta deti, linguine, apo edhe me pesto dhe venezuela që ne pëlqen shumë, dhe në fakt është e çuditshme se si pëlqen me midje, se zakonisht jemi mësuar ta konsumojmë dhe ta shoqërojmë me mishpule, le themi në kubeti. Sì. Por sigurisht edhe me midje, duke qenë se jemi në sezonin e verës, se është shumë interesante. Duke mos u ndalur shumë të detajet e pastave, sepse ne në Shqipëri, siç edhe ju e dini, kemi atë shprehjen i italianit se më buoni per mangiare i maccheroni. Por besoj që nuk jeni buoni vetëm për maccheronat. No, sono buoni per tutto, diciamo. Sono buoni per tutto. Cili është specialiteti juaj, Chef Franco? La mia specialità è il pesce, nel senso che io lo mangio, lo cucino. E il pesce è molto particolare perché non è difficile fare il pesce, il difficile è la conservazione del pesce, la pulizia del pesce, perché se un pesce è fatto bene ma è pulito male, puoi fare il pesce in un modo eccellente, però se è sporco oppure se non è mantenuto a una temperatura costante, se non è fresco, noi usiamo solo pesce fresco,
che arriva 4 volte a settimana, quindi c'è la garanzia di un prodotto certificato. Sono io a scegliere il pesce con i miei fornitori e dire questo sì, questo no, in base a come lo vedo. Prima si vede, perché la regola principale della cucina è che prima si mangia con gli occhi e dopo si mangia con la bocca. È come quando la cucina è come una bella donna. Se una donna è bella, ok, può essere bella dentro, però se fuori non si veste bene, non si trucca, un uomo non la guarda. Può essere la donna più bella del mondo, però se non ha un fascino, una presentazione, non la guardi. Anche uguale per il piatto, se non hai un piatto pulito esteticamente, arriva il piatto, il cameriere porta il piatto e il cliente lo guarda, o se dice wow che bello, ok, e dopo mangia, però se vede il piatto non mangia subito, pensa lo mangio, non lo mangio, capito? Questo. Peshku, që të jetë gjithmonë i shishëm, thotë se Franco ka një sekret, pra që duhet jetë shumë i pastër dhe të vëturur në temperaturën e duhur. Ndryshe, sa do mirë që ti ta gatuash, ai sërish nuk do të ketë të njëjtën shije. Dhe ndajeni duhet jemi sa më kujdesshëm ndaj peshku. A dim ne të ham dhe të zgjedhim mbi gjitha mirë, sepse duhet patjetër të dim edhe të kombinojmë. Le themi shijet me calorie e me preferenza. Allora, quando tu fai un piatto, partiamo da una regola principale. Tutti possono essere cuochi, tutti possono essere cucinieri, però non tutti possono essere chef. Perché? La parola chef significa, non significa cucinare, mettere in padella, mettere olio, sale, pesce, pasta, mettere nel piatto. No, chef è quello che analizza il prodotto, studia il prodotto, abbinamenti, gamberi con che cosa stanno bene. Gamberi non puoi mettere con peperoni, ma va bene. Gamberi non puoi mettere con panna, non sta bene. Devi fare abbinamenti fatti bene. Devi studiare le calorie, devi studiare, perché se metti in un piatto di pasta non va fatto con 15 gamberi, perché sennò lo stomaco, quando tu ti alzi, dici ho male. Non è problema di pasta, il problema è che hai mangiato troppi gamberi, capito? Il piatto di pasta ha bisogno di 5-6 gamberi, massimo. Una grigliata è un'altra, perché la pasta ha un 120 grammi di pasta, hanno 800 calorie, 6 gamberi hanno 200 calorie, quindi hai preso già 1000 calorie con un piatto di pasta, ok? Quindi se tu mangi un antipasto prima, piatto di pasta, antipasto ha 500 calorie, più 1000-1500, se mangi un secondo piatto hai ancora 1000 calorie, hai preso già 2500-3000 calorie solo con mangiare. Bevi un bicchiere di vino, bevi un bicchiere di vino, mangi un dolce, hai preso già 5000 calorie in una cena. Fai un giorno, due giorni, tre giorni e poi hai capito? Quindi anche pasta, io non faccio porzioni abbondanti, 100 grammi fix, perché non puoi fare una porzione, perché sennò tu non mangi antipasto, non mangi secondo. Una cena parte da antipasto, primo, secondo, dessert. Si dice che una buona cena non può finire senza un dolce. È una regola della cucina internazionale, perché
è quello che chiude, perché tu ti ricordi come inizi e come finisci una cena. Sì. Questa è la regola totale per la gastronomia internazionale, questa. Se Frank non fa una specie di due tutti, ne devi combinare. Mi chef, questo che è stato da tu, ne dosi a to potere di mzaja, dhe i hez pastaj në pjatë, dhe gatimet janë shumë tjera, sigurisht të zhëpizhinja, ama një chef është aji që vlerëson guzhinën me sy. Vlerëson se kalorika njëra, se kalorika tjetra, si duhet të vendosen, qëfar duhet të bëhet, pra organizon edhe punën në guzhinë. Dhe nga të titër në tregon në fakt se si një pjatë pasta, nuk duhet të vendosim shumë kargaleca, sepse ndo njërë ne themi që kemi ka shpak kargaleca në një pjatë dhe jemi këshu të qëditur, por në fakt që një ka menduar pikërish për kalori tona në mjërë që ne të mos nërëmi, nuk ishë të një darke mirë, të është që prago filon me antipastën dhe ndyllet me ëmbëlsire. Dhe kemi pjatën e parë dhe pjatën e dytë, dhe sot duhet një shef i mirë të di të ndaj kalorit, si që dhe shef Franko nga tregon në mënyrë që ne të mos shëndoshim. Zakonisht në zgjedhjet e se cilit prej nesh, pyesim cili është sugjerimi i shefit. Pra, njerëzit tani janë edukuar, do thoja, me kuzhinën, të paktën në Shqipëri, sepse në Itali kjo gjë është e njohur. Në Itali kuzhina është art dhe çdo italian do thoja e njeh këtë lloj arti dhe vlerëson ashtu siç duhet. Ne duke qenë më shumë te pjesa tradicionale, gjithë ditë ditës po mundohemi të edukohemi më shumë me kuzhinën e huaj dhe kryesisht me ato italiane, sepse shohim që kemi edhe shumë të përbashkëta, por edhe na pëlqen shumë. Shpesh pra si shpëtej pyesim për sugjerimin e shefit. Çfarë ju sugjeron? Kur pyesin pra çfarë na sugjeron shefi? Che cosa suggerisco per una... Per un drink, ah, per una cena? Come ingredienti o come piatti? Come piatti. Come piatti. Una cena tipo di quello che io suggerisco adesso? Sì. Io partirei da un salmone. Un salmone che io chiamo salmone gravitazionale. Gravitazionale perché è un salmone che io prendo fresco. Viene marinato per 76 ore, viene marinato con sale grosso, zucchero di canna, rapa rossa, panjar, cannella, alloro da fine, finocchietto, copper, arancio, limone, la buccia di arancio e di limone. Viene creata una panure, si chiama panure, salmone sotto, questa panure sopra, ok, e viene messo in frigorifero per 76 ore. Cosa fa questo sale, zucchero e aromi? Viene messo in una placca con buchi, con fori, tutto il grasso che c'è presente nel pesce va giù. E sopra rimane il salmone, però solo le proteine e salmone. Quando mangi salmone, mangi solo proteine, zero grassi. Quindi si chiama il processo di macerazione di marinatura a freddo. E questo processo fa sì che tu quando mangi salmone, che io servo con avocado, con del mango e un dressing di limone e arancio, una crema, fa sì che tu mangi solo proteine e salmone, non mangi grasso. Se mangi un antipasto di salmone, e dopo io consiglio di mangiare un risotto con scampi, risotto con scampi e arancio, champagne, è un risotto agrodolce. Senti un po' dolce, un po' di amaro della champagne, dolce di arancio e lo scampo. Questo è un risotto. Poi di secondo piatto consiglio un filetto di pesce che io chiamo croccante, perché è un filetto di pesce che può essere branzino, levreco, o orata, coz, che viene sfilettato e viene messo una panature di pan grattato, pistacchio, e viene fatto con burro. Viene messo di sopra, schiacciato un po',
messo in forno ad alta temperatura, 200 gradi per 6 minuti e diventa questa panur croccante. Quando tu mangi senti crunch e viene servito con un po' di insalata, un po' di verdure. Questo è il piatto. Alla fine serviamo un dolce che può essere una torta Europa che io ho creato per il Resort Europa, una mia creazione per il Resort Europa, o può essere un semifreddo e chiudi la serata così, con un po' di frutta e un caffè. Fantastico! Basta. Dodaj një shërbim fantastik me atë salmoni me marinuar që na shpjegoi shefi se si duhet ta bënim. Me pse o filetin e kocës, po më përpara kishim risotto në fakt, dhe pastaj kemi filetin e kocës apo të lëvrejshëm dhe për ta mbyllur pastaj edhe me tortën Europa, një tortë që ka krijuar Chef Franco pikërisht për resortin. Po e pëlqen tortën Europa? Le piace la sua torta? Sì, mi piace molto e noi vendiamo anche le torte per i compleanni. Ogni settimana vendiamo due torte per compleanno qua nel resort e vendiamo 2-3 torte a settimana, quindi totale 5 torte a settimana, quasi come una pasticceria, perciò quindi essendo che faccio io in cucina è anche una bella soddisfazione perché la gente non è i gusti della torta cambia sempre. Oggi è passion fruit, domani è pistacchio, domani è banana, dopodomani è misto con strati. Ogni giorno cambia, dipende dal mio umore. Oggi sono nervoso. Dipende. Torta ndryshon çdo herë në fakt. Dhe këtu në resort pëlqejnë shumë tortat, se marrin edhe përgjigje të ndryshme. Nga që ju këtë një pasiqëri, thoshe Franco, sepse bëjnë shumë torta gjatë javës dhe çdo tortë ka shije të ndryshme, me pistakë, me banane. Pra, si ka humori të qeshit? Kur gatuar më mirë, Chef Franco? Kur je i qeshur apo kur je nervoz? Jo. Allora, non si cucina mai nervosi, perché se uno entra nervoso in cucina sbaglia, anche sbaglia tutto. Bisogna entrare con calma e uscire con calma. Se tu fai le cose con calma, fai bene, non stress. Se tu sei stressato, nervoso, anche che fai un omelette, sbagli. Qualsiasi cosa fai. Bisogna, la cucina è passione, è calma. Bisogna restare rilassati. Se tu cucini con relax, fai anche da mangiare per 100 persone. Se sei stressato, nervoso, anche per 5 persone, fai sbagliato. Questo è. Nuk mund të hysh në kuzhinë të të stresuar, sepse ndryshe edhe me një omlet do nga goshtë e Chef Franco, ama nëse je i qe, dhe çdo gjë pra është mirë, po ashtu mund të gatuash për 100 persone dhe të dalësh sigurisht shumë mirë, ndërsa këtë të këndohë nëse gatuan këtë për 5 persone dhe nuk mund të bësh asgjë. Con calma e sangue freddo, thonë italiano. Con calma e sangue freddo, sì. Sigurisht e mbytëm kështu edhe me tortën që kemi krijuar pikërisht për resortin dhe për çdo gjë tjetër. Ka nga ato njerëz që duan të takojnë shefin, si ndjesh kur takon njerëzit? Sepse për shembull mua do më pëlqente gjithmonë që në restorante të ndryshme të takoja shefin kur më pëlqen, le të them një ushqim, sepse duhet të mësoj diçka më tepër. Kuzhina është gjithmonë një art për të eksperimentuar dhe për të mësuar, ka gjithmonë për të mësuar. La cucina è un'arte, la cucina non è un'arte, è una passione. La cucina bisogna. Questo lavoro non si fa per soldi, questo lavoro si fa per passione, perché non ci sono i soldi per pagare quello che noi chef facciamo in cucina, perché stiamo molte ore in cucina. Dalla mattina alla sera, forse 12 ore al giorno, qualche volta anche 13 ore. Quindi noi sappiamo quando entriamo, non sappiamo quando usciamo. Quindi non veniamo pagate a ora, veniamo pagati con stipendio. Quindi facciamo per passione. La cucina non ha orari, capito? Quindi molte volte io non vado neanche a riposare di pomeriggio perché ho da preparare la sera delle cose, quindi non ho pausa perché penso a preparare per la sera, perché la cucina non è arrivi e cucina, la cucina è preparazione, prima prepari
Tutto quello che viene dopo è un divertimento. Il lavoro della cucina è prima, quando arrivi, prepara le verdure, prepara la carne, il pesce, la pasta, le decorazioni, la frutta, le salse, le creme. Dopo, quando arrivano i clienti, fai assemblamento, fai assemblaggio di tutti gli ingredienti. Però se non hai prima ingredienti, non puoi fare assemblaggio, non puoi creare un ingrediente in quel momento. Deve avere una linea, si chiama linea di cucina. Tutto va sistemato in una fila. Salse, garnish, decorazioni, pesce, sughi, queste cose qua vanno preparate prima. Dopo fai una, come si dice, assemblaggio. Basta, questa qua. Pra kushina është art dhe punë më vete, thotë Shef Franco, sepse në kushin din kur hyn dhe nuk din kur de, ndëri qënë se ka orari shumë të tejë gjakura, thotë që nuk shkona së fëshoj, sepse duhet të bëj gati përgatitit pra për darkën, që sigurisht të ka një punë shumë të madhe, për përgatitit se sa po vinë pastaj edhe përësi, gjithë gjithë duhet të jetë rënditur në vi, nga kremrat, nga verdur, pra nga salatrat, nga perimet dhe gjithë gjithë tjetë, peshku, mishë dhe gjithë gjithë pra duhet të jetë në linë, në mënyrë që gjithë gjithë të shkoj shumë mirë. Ne nuk do të marim më shumë ko, sepse edhim që ke shumë punë, edhim që s'ke pushuar dhe u shkëpute për të në dhenë me këtë intervjist, u knaqëm shumë që të njohëm, veç më mësuan pak nga këto sekretet e kuzhinës. Është vërtet që kuzhina është edhe është në të lindur, pra është pasion dhe duhet të vinë. Ka shumë nga ato që nuk e bëjnë dot, ashtu si që ka nga ato që janë specialist në kuzhina, po jo, Shef Franco. Se sono, non ho capito bene la domanda. Pra, duhet të jesh edhe i talentuar për që në kuzhinier i mirë, do të thoja, apo qdo kush mund të bëj kuzhin? Se ho talento, o se ho talento io, o... No, dico, le persone. Ah, le persone che lavorano con me o le persone... No, in generale, tutti noi dobbiamo avere talento per fare... In cucina? Sì, per cucinare bene, direi anche in casa. Bisogna avere passione. Passione, la cucina è passione. Talento, il talento viene dopo. Prima ci vuole la passione, poi il talento. Tra la passione e il talento ci vuole esperienza. Quindi passione, esperienza, talento. Insieme formano un piatto, così questo è la può essere un antipasto, una pasta, un secondo un dolce, però queste tre cose, passione, esperienza, talento, messe insieme creano un piatto. Se una di queste cose non c'è, il piatto viene bene, sì, lo mangi, però non è buono e bello quando c'è queste cose qua, perché come ho detto prima, tutti possono essere cuochi, cucinieri, ma non tutti possono essere chef, perché chef è una parola grande, grande perché non è cucina, è anche sapere ingredienti da dove viene, perché viene, in quale stagione quell'ingrediente è migliore, qual è la stagione di ciliegie, qual è la stagione di fragole, qual è la stagione di in questo mese. Qual è il pesce di questo mese? Ogni mese c'ha un pesce. Non puoi trovare il tonno a novembre, non trovi. Non trovi. È impossibile. Questo è. Do muaj ka pesci vet, pra dhe do muaj ka prodhimet e veta, nuk mund të gjesh toni në nëntor, thot edhe Shef Franco. Duke qenë se këtu janë turistë të ndryshëm dhe vinë nga vende të ndryshme të botës, a rinë t'i knaqësh gjitha shijet e tyre? Sì, i turisti che ci sono qua sono turisti un po' albanesi, kosovari, che però molti non stanno qua, molti sì. girano in Europa, in Germania, in Svizzera, in Italia, quindi diciamo che in questo periodo che sono qua ho notato che molti che sono venuti qua hanno apprezzato il fatto che la cucina è un po' italiana, un po' mediterranea, perché sappiamo bene che prevalentemente molti locali in giro per l'Albania fanno molta cucina tradizionale, quindi molte volte
quello che trovi in un locale lo trovi anche nell'altro locale, non c'è una varietà. Per questo la prima cosa che ho fatto io, quando sono arrivato qui in resort, ho fatto un menù nuovo, tutto nuovo, e quindi con ingredienti nuovi, con piatti nuovi, quindi la gente apprezza questo, che anche i clienti italiani, tutti i clienti che sono qua, sono venuti a mangiare, sono rimasti contenti, perciò quindi vuol dire che si mangia bene. Questo è soddisfazione, per piatta è bosch, per vien bosch. Normale, quando i piatti, se i piatti arrivano vuoti in cucina, significa che la gente ha apprezzato, la gente ha mangiato. Se la gente, se qualcuno lascia qualcosa nel piatto, io controllo e chiedo subito come mai non ha mangiato. Molte volte è perché c'è una bambina al tavolo, quindi mangia poco la bambina, oppure una donna che, sai, fa la dieta e quindi mangia poco, ma non perché non era buono. Fino in questo momento non è successo che un piatto non era buono. Se Franco sa che due patite che piatta per te, bosh, del momento che piatta ca di scala da, hai interesse a te che fai candoso. Se sei stato mio vai, se non mi ha detto che mi ha vai, se un po' ban diet, a po' che fai candoso, ma ti piace che mi bosh tonso muore. Po' dei tani, lui candoso che piatta tu non si faccia, ed è che mi giusto mi ha gashetti. Io ti ringrazio. Grazie a te. Se vedi ti bërë ship dhe mi ke kuptuar gjitha shumë mirë dhe kemi arritur që të komunikojmë kështu. Duhet që kuzhina nuk ka nevojë për shumë fjalë, po edhe intervista jonë ishte kaq e bukur. Vieni a provare la cucina la prossima volta. Grazie mille. Ok, se falinderi. Falinderi, që na duhet që dhe në tome dhe kështë e Franco. Po vetë, jo vetëm një kuzhinjeri mirë, po arsë sa kuzhinjeri mirë edhe në intervjist një personaj shumë i kanë. Falinderi që na duhet që dhe e janë një në resort për provuar kuzhinën e Shef Franco.